Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të Live from Tirana dhe nuk jemi vetëm. Nuk jemi vetëm vërtet në fakt, edhe siç unë pata thënë që prej fillimit, sot është këtu një ndër të ftuarit më të veçantë të radios edhe një person që për mua është privilegj i veçantë ta kem në Crown Team të majt për të folur sot për temën që ne kemi përmendur, pse njerëzit kanë dëshirë të besojnë gënjeshtra herë mbas here. Kështu që zonja zotri ndëgjues së radios, profesor Fatos Sarifa, profesor faleminderit shumë që jeni në radio sot edhe që të kam kaq pranë një situatë të tillë. Është kënaqësi e madhe se na lëshuat të jem dhe të jem i ndershëm me ty dhe me ndëgjuesit. Jam shumë i emocionuar. Është herë e parë që në studio radio apo televizioni, edhe këtu kam qenë shumë herë, ndjek këtë emocion sepse të kam ty në krah djathtë. E vlerësojmë shumë të dy, si unë dhe Endri. Edhe profesor, si keni qenë së pari? Shumë mirë. Gjithmonë them jam shumë mirë. Okej, okay, kjo optimist gjithmonë. Kjo është ajo dia, nuk mund të jetë ndryshe. Edhe si kanë shkuar këto kohë të përgjithshme ne vet. Mirë, punë. Aha. Pandemia duke se është na ka lënë pas, kujdesi përsëri duhet. Presim verën që mundësisht të udhtojmë sepse jemi kalbur në vend të padevizur. Ashtu i bie. Duke që gjërat në fakt po ndryshojnë për mirë, edhe ka një qasje tani më të kujdesshme në kontekstin e sigurisht edhe pandemia, ndoshta mbas vaksinimit po merr një kthesë, edhe njerëzit avash avash disi prapë me një kujdes po përpiqen të lirohen nga ky stoll, po themi, nga ky qëndrimi në të njëjtin pozicion për kaq gjatë edhe pa aktivitet. E vërtet, unë mendoj të kalojmë tek tema jo. Duhet në fakt. Pse njerëzit ju pëlqen të besojnë gënjeshtrat, profesor? Kjo është një pyetje, do të thoja, fundamentale, një pyetje filozofike me cilën njerëzimi është ndeshur nga krijimi i tij. Aha. Nëse u pëlqen të besojnë gënjeshtra ose nëse janë në një pozitë, vënë në një pozitë në cilën detyrohen të besojnë të gënjeshtrat, janë dy gjëra të ndryshme. Ka shumë faktorë dhe natyrisht gënjeshtrat nuk janë një lloj arsye pse njerëzit besojnë në të pavërteta, do thoja jo gënjeshtra, të pavërteta, variojnë shumë. Unë do të thoja që çelësi apo sekreti për të qenë një individ njerëzor, human, që beson në të pavërteta, ose jo i vë ato gjithmonë në kandarin me të vërtetën e njohur, është intelekti njerëzor. Është një çështje intelekti, është një çështje e zhvillimit të tij, është çështje e zhvillimit të mendimit racional kritik. Ti edhe unë jemi, Senardo, Russellian. Këte ne edhim, jemi racional. Racionalist më mirë. Ashtu është. Dhe çdo gjë e ia nështrojmë gjyqit arsyes. Një gjë që nuk na bind se është e vërtet, nuk mund ta marrim, ta pranojmë si të tillë. Dhe ne pa diskutim që do të flasim pak më gjatë për këtë temë dhe do të përpiqemi ta shohim edhe nga konteksti filozofik, por edhe nga ai, po themi, nga ajo qasje më moderne e mundshme që njerëzit sot përpiqen me dojë mos të bëhen pjesë së tërës dhe nganjëherë përpiqen të ndryshojnë atë që s'mund ta ndryshojnë te vetja e tyre. Vetëm mbas një shkëputje shumë të shkurtër, tani do të dëgjojmë Alo, Cornela Hayati featuring Vic Popa, dhe do rikthehem për qëndruar me profesorin deri në fund. Jemi me profesor Fatos Tarifën dhe po e pyesnim pse njerëzve ju pëlqen të besojnë gënjeshtrat, dhe pyetja që mua më vjen është pse njerëzit zgjedh të jetojnë në një gënjeshtër. Pyetja është shumë e thjeshtë, por përgjigja s'mund të jetë e tillë. Nëse flasim një plan të përgjithshëm filozofik dhe sociologjik, çfarë scenario do ta përqejë them unë? Patjetër. Arsyet janë sa strukturore. Aq edhe epistemologjike. Nis nga kjo e dyta. Ka qenë një kohë kur gjithë njerëzimi besonte se toka rrotullohet, diellët rrotullohet rreth tokës, toka është qendra e gjithësisë, toka është e sheshtë e tjera tjera, deri vonë, deri në fillimet e rendinës europiane. E drejtë. Kjo ishte arsyeja, ishte njohse. Njerëzit kaq dinin, kaq njihnin dhe nuk mund të kuptonin se çfarë ajo dinin, dija e tyre pra ishte një dije e pavërtetë, gënjeshtët. Dhe besonin të gjithë. Në kohën tonë, në kohët moderne përgjithsisht, arsyet strukturore që në thelbin arsyet sociale janë ato që e mbajnë individin të pa informuar. Dëshirojnë ta mbajnë të pa informuar. Janë arsye politike kryesisht, arsye të strukturës shoqërore të krijuar për një kohë të gjatë, në cilin njerëzit vijnë në një pozitë të tillë që nuk kanë mundësi të informohen saktësisht në kohë për atë çfarë është e vërtetë, gjithmonë si një vërtetë relative, si një vërtetë e përkohshme. Kjo ndodh në politikanët, të cilët nuk mund të jetojnë dot pa gënjeshtrën. Dhe për këtë arsye politika është një gjë e keqe e domosdoshme në shoqërinë, ne s'bëjmë dot pa politik, por ama politikani pa gënjur nuk është politikan.
Gjithmonë duhet gënjej që të zgjidhet, duhet premtohet që të zgjidhet. Që gjithë njerëzit janë detyruar të besojnë diçka. Por se të qofë mungesa e dijes, dhe kur flasë për faktor strukturor, flasë edhe për sistemet të tilë, përfshirë dhe sistemet demokratik i cili ka si synim trushplarin, atë që farë ne i thejemi vazhdimisht brainwashing të njerëzve. Për arsye se njerëz që janë trushplar, me trut të shplara nga propaganda, nga ideologjia, nga media, se jo, nga reklama, gjithmonë nuk din të diferencojnë atë çfarë është e mundur dhe e vërtet nga ajo që është e pamundur dhe si e tillë e pavërtet. Këta janë disa faktorë. Natyrisht, jo të gjithë njerëzit janë dyshues ndaj të vërtetave, jo të gjithë njerëzit i besojnë ato që shiten për të vërteta, është shumë një çështje individuale, gjithashtu jo thjesht një çështje zgjedhje, por një çështje pozicionimi të themi në një sistem të tërë shoqëror. Arsimi luan një rol të madh, sa më i arsimuar njëri, aq më vështirë është ta mashtrosh ta dinjësh atë. Sa më i parsimuar i paditur, aq më i prirur është ai të besojë gjithçka. Dhe për më tepër në kohën tona, që shumë njerëz preferojnë të quajnë kohë postmoderne, ne inundohemi çdo ditë me një fluks të tillë informacioni që na vjen nga çdo anë, nga çdo lloj mediumi. Dhe për këtë arsye bëhet gjithnjë më vështirë për të diferencuar atë çfarë është përsëri e mundur, e vërtet, më pranë së vërtetës nga ajo që nuk është e tillë. Teoritë konspirative sot shpjegohen pikërisht me këtë arsye. Kaq shumë inundohen njerëzit me burime të cilat disa prirën të besojnë si të vërteta, sepse është e vështirë kur ke disa burime informacioni të zgjedhësh atë që sipas teje është provideri ai që të ofron dijen e vërtetë. Aha. Edhe kjo qëndron plotësisht, besoj. Unë siç gjithnjë ndodh në fakt, jam kryesisht dakord me atë që thoni. Edhe kjo duket që nga leximi i librave tuaj, në mënyrë masive nga ana ime, etj etj. Kështu që e kuptoj thellësisht edhe pa diskutim që gënjeshtra shërben herë mbas here nga ata të cilët kanë një pozicion më të lartë në hierarkinë e strukturave shtetërore, shoqërore etj etj. Për të ruajtur këto struktura ashtu siç janë dhe për të ruajtur edhe pozicionet e tyre, ose pse edhe për të arritur këto pozicione, siç ishte rasti i politikanëve, që në fjalorin e paradoksëve ju i quani gjithmonë gënjeshtar profesionistëve. Kështu janë. Po shiko, merr një rast të thjeshtë, përse akoma ka shumë njerëz edhe tek ne, nuk po flas vetëm ndër republikanët apo ndër ata që në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata janë pjesa më konservatore e shoqërisë, që nuk besojnë në rolin që luan vaksina në luftën kundër Covidit. Një hedhën që kishte para 2-3 ditësh ishte që 97% e zgjedhësve demokrat në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë vaksinuar. Dhe vetëm 50% e republikanëve janë vaksinuar. Domethënë tek ata kanë gjitur e propagandë që është bërë që vaksina është një krijesë e industrive farmaceutike që duan fitim, që nuk kanë ndonjë efekt, se nëpërmjet saj do të instalohet tek ne një chip etj. Ne kjo është më burë. Bëhet fjalë për miliona, 10 miliona njerëz që besojnë një të pavërtet në kohën kur shkenca është në zhvillim, në kulmin e zhvillimit të saj. Domethënë sado të avancojë përpara progresit shkencor, përsëri ka njerëz të cilët për arsye politike në këtë rast, për arsye thash individuale, kulturore, njose, për arsye të prej ardhes tyre nuk duan ta besojnë. Profesor, po në kontekstin më sociologjik të fjalës, njerëz të ndryshëm ndoshta priren të gënjejnë ose të jetojnë brenda një gënjeshtre ose të po themi të falsifikojnë diçka, qoftë kjo edhe tiparet tyre fizike, vetëm që të gjejnë një vend në një mjedis caktuar shoqëror. Në këtë prizëm si mund të shihet çështja? Unë do të thoja se të paktën nga përvoja ime, nga ajo që unë kam mësuar në jetë, nga ajo që kam arritur të çmoj në jetë deri më sot, është se nuk ka asgjë si e vërteta që je, si e vërteta që thua. Çdo gënjeshtër që mund të jetë një formë kamuflimit tënd si individ për të shfaqur reqësie. Çdo gënjeshtër për thënat e shmendon por diçka tjetër, sepse kjo i pëlqen ta dëgjoj tjetri. Nesër ose pas nesër, pra herët ose vonë, do të nxjerrë zbuluar. E drejtë. Do të zbuluar. Dhe kur flasim për të vërtetë, natyrisht edhe ti unë e di fare mirë që nuk ekziston e vërteta. E vërteta është një ideal. Drejtësisht ne gjithmonë synojmë, por nuk arrim kur. Çështja është sa më pranë saj arrim me njohjen tonë, me diturinë tonë dhe në rastin e pyetjes që bëre edhe me sjelljen tonë. Pra e thënë me fjalë të tjera, njerëzit që gënjejnë tentojnë t'i largohen asaj të vërtetë që mund të arrijnë, asaj pak të vërtetë, asaj pjesë të vërtetës, ose po themi tentojnë ta mbajnë larg të vërtetën nga vetja e tyre, vetëm që të krijojnë situata të caktuara që asnjëherë nuk mund të jenë të zgjatura në kohë për shkak të vetë natyrës së të qëndruarit larg të vërtetës.
Po, mund tjetë dhe tjetra që ti përshkak të ignorancës tënde, mund të mendosh se e vërtet ajo është e që di ti, ose e që të gjon nga njerëzit që të rrethojnë. Unë mbaj mend një shprehje të urtë të nënësime, vjes pas, e cila thoshte që bretkosa që është në fund të pusit, mendon se qielli është sa gryka e pusit. Kaq ishte hapësira qiellore që i bretkosa është. Kështu është njëri i patitur, njëri ignorant. Ai mendon se ajo çfarë ai di, ajo çfarë dëgjon nga njerëzit e rrethit të afërt është e tërë e vërteta. Kurse nuk është kështu. Dhe prandaj në shkollat tona ne inkurajojmë studentët të lexojnë sa më shumë, të lexojnë burime të ndryshme dhe pastaj ju e mbani mend çfarë thoja unë në klasë kur filloja që mos besoni asnjë autor që lexoni, mos besoni asgjë që ju thon. Me drejtë. Asgjë që shihni, mos besoni as mua që ju them këto fjalë. Çdo gjë që dëgjoni, shihni, lexoni, pyesni veten. Cili është burimi i informacionit? Mm-hmm. A është e mundur të jetë kështu apo jo? Edhe a është e mundur që ju vetë ta hetoni çështjen? Ajsa ju lejon qoftë edhe grumbullimi i atyre të dhënave dytësore, po themi. Mirë, unë mendoj të kalojmë tek përzidhja tjetër muzikore që Dango ka për ne, La Mia Felicità, Fabio Rovasi dhe Eros Ramazzotti, dhe rikthehemi përsëri me profesorin. Disc of the Day na rikthen live from Tirana, ku unë dhe Endri jemi me profesorin tim, me heroin tim intelektual dhe me mikun tim po dhe Top Albania Radios, profesor Fatos Sarifën. Dhe po flasim sigurisht për pse njerëzit shpesh herë pëlqejnë të gënjejnë, jo pëlqejnë të gënjejnë, po pëlqejnë të besojnë gënjeshtra. Tani kur të pëlqen të besosh gënjeshtra, detyrimisht pëlqen të gënjesh. Profesor, një në the history, a brief history of mankind, nga Yuval Noah Harari, besoj titulli që do të ishte një histori e shkurtër e qenies humane, por nuk e kam lexuar në shqip librin, kështu nuk e di se mund të jetë përkthyer idealisht në shqip. Nuk di se kam lexuar dhe unë. Ka një moment në atë libër ku Yuval Noah Harari flet eksaktësisht për thashë themin dhe konsideron si një pikë kyçe të evolimit shoqëror të qenies njerëzore dhe të faktit që kom pas kohë ne kemi arritur të zhvillohemi në këtë lloj qenie kaq të ndryshme nga gjithçka tjetër që ekziston në këtë planet. A mendoni që thashë themi patjetër është një lloj gënjeshtre, po a mendoni që gënjeshtra ka dhe një rol shoqëror për të plotësuar, pa cilin do të ishte e pamundur të evoluonim deri në këtë pikë intelektualisht? Për deri sa është kaq shumë e përhapur, natyrisht që luan një funksion. Mm-hmm. Po të përdojmë teorinë funksionaliste dhe gënjeshtra kanë funksion e saj, si kurse dhuna kanë funksion në shoqëri. Gënjeshtra në fakt është një dhunë mbi intelektin njerëzor. Mm-hmm. Po të shikojmë se ne jemi e vetmja krijesë e natyrës që jemi pajisur me kualitet, siç është arsyetuar kritik. Mm-hmm. Dhe kemi mundësinë të mendojmë, të vlerësojmë, të gjykojmë, gjë që asnjë krijesë nuk e ka. Është një dhunim që ne i bëjmë kësaj aftësie unikale njerëzore, duke mos e ushtruar atë. Domethënë aftësia për të menduar, për të gjykuar racionalisht, për të përdorur trurin ton, që është ndoshta organi më i komplikuar, është një krim që ne bëjmë ndaj racës, species sonë humane, duke mos e zhvilluar atë. Thashë themi do të ketë dy subjekte, atë që e përhap dhe atë që e beson. Dhe në të dyja rastet do të kemi të bëjmë me kur nuk bëhet fjalë për mungesën e informacionit, duhet kemi bëjmë me njëri që qëllimisht apo një grup njerëzish që qëllimisht përhapin një dietë pasakt dhe që një masë e madhe njerëzish e përvetsojnë atë duke besuar se është e saktë. Ajo merr formën e thashë themit. Thashë themi pastaj ne përjetojmë si një informacion apo dije individuale. Më tha të thash, dhe ndoshta prej kësaj ka dhënë fjalë, thashë them, por mund të jetë edhe një thashë them i cili ka atë funksion publik që thua ti për të mbajtur nën errësir, për të mbajtur të painformuara masat më dha njerëzish për një arsye të caktuar. Politikanët janë mjeshtrat të thashë themeve. Shikoni çfarë ndodhi mbas zgjedhjeve 25 prill dhe vazhdon edhe sot kësaj dite. Çfarë thotë njëra apo tjetra palë për ato zgjedhje? Unë besoj, thash duke përdorur këtë arsye që kam, ne nuk flas për ndonjë afiliacion politik. Bernard Russell. Ai më ndër parasysh. Besoj se të vërteta ka në çdo an, çdo pohim mund të shprehë një pjesë të vërtetës. Mm-hmm. Por që e vërteta të jetë monopol vetëm i njërës palë, këtë nuk e besoj kurrë. Absolutisht, një lojë. Dhe kur thuhet se lojë ndrit, këto zgjedhje ishin një masakër elektorale, kjo është një thashë themi përhapur, i paprovuar. Për më tepër, shumë organe të drejtësisë që kanë marrë përsipër të shqyrtojnë faktet që jepen, provojnë se nuk ka një masakër të tillë, se zgjedhjet në tërësinë e tyre ishin
shumë të sakta. Por shpreha famshme, mashtro se gënje se diçka do të mbetet, shpreh pikërisht rolin që luan dhe rrezikmërinë që paraqet fasha themi si i tillë në shoqëri. Dhe jo sot kohë moderne. Sot bëhet më i besueshëm sepse teatri mund thotë që un kam parë filan doktor është një mjek shumë i mirë që thotë kështu, pavarësisht se të tjerë mjek të cilët shkruajnë për revista që janë shumë rigoroze, thonë të tjera gjëra. Dhe për fat keq më të pa arritura për masën. Ai mjafton të thotë dikë të shoh dikë që në YouTube, Facebook, shpreh pikpamje, edhe e bëhet për të vërtetë. Lëviz shumë shpejt tash e themi në kohët e sotme. Eksakt. Edhe për një arsye që është përsëri strukturore. Shkenca dhe sidomos informacioni janë demokratizuar shumë. Dikur shkenca kalonte përmjet burimeve të verifikueshme. Do të miratoj një dije për të provuar si e sakt, jo gjithmonë absolutisht e vërtet, duhet kalonte në një sër filtra që janë shkencor dhe akademik. Eksakt. Sot kushdo mund të botojë çfarë të dojë dhe mund të hedh në YouTube çdo gjë që ai dëshiron. Eksakt. Si do, në fakt un kam një pyetje, si do ishte jeta nëse të gjithë njerëzit do kuptonin gënjeshtrën? Do ishin të aftë të kuptonin gënjeshtrën kur i thuaj. Është e pamundur në radhë parë, pra ajo jetë nuk do të ekzistonte. Sepse gënjeshtra ka ekzistuar dhe do të ekzistojë për shumë arsye dhe për sa kohë të ketë jetë njerëzore. Shumë e pamundur se manifestoi Karl Marx. Shumë e pamundur. Po, por këtu hymni në një sferë tjetër pastaj. Dhe tjetra do të ishte shumë e pamundur të kishte një jetë pa gënjeshtra. Do në dy aspekte. Edhe njerëzit gjithmonë çdo kohë do të kishte nevojë ta dëgjonin ta besonin. Merr një fakt të vetëm. Feja ka gënjeshtër më të madh se feja. Un hapur i shpreh bindjet e mia ateiste. Un nuk besoj në asgjë të mbinatyrshme. Por janë me miliarda njerëz në botë sot, madje më shumë janë ata që besojnë në një fe të dhënë, sesa ata që janë skeptik ndaj parajykimeve të fesë. Jo vetëm ashtu, ndaj dieve të fesë. Por po besohet edhe në fe që janë gjithnjë dhe më pak të strukturuara. Eksakt. Dhe shiko, miliarda njerëz besojnë në një dije që është tërësisht jo shkencore, tërësisht e paprovuar. Një gjë që është e paprovuar nuk mund të jetë e vërtetë, ose nuk mund dim nëse është e vërtetë. E mirë të besojnë. Dhe kjo shkallë mosbesimi gjithashtu ka ky fenomen mosbesimi ka shkallët e veta. Ka njerëz që janë besimtar fanatik, besojnë çdo gjë. Ka të tjerë që janë skeptik, agnostik. Rruga e progresit shkencor dhe rruga e progresit njerëzimit deri sot ka kaluar nëpërmjet relativizmit objektiv. Pra, duhet të jemi dyshues, por metodologjikisht dyshues, jo dyshues për çdo gjë. E drejtë. Ishte shumë kënaqësi kishim këtë bisedë bashkë. Un jam shumë i gëzuar që ju njoha, pasi nuk ju njeha personalisht, ishte kënaqësi. Mua osi thon. Profesor, të faleminderit shumë që ishe në radio sot, edhe ishte një bisedë shkëlqyer që do ta kujtoj përgjatë dhe sigurisht një hap shumë i rëndësishëm edhe për mua si prezantues në Top Radio. Faleminderit për zemërsisht. Të faleminderit shumë që më ftuat. Ju uroj më të mirën. Faleminderit. Kalojmë tek You for Me, Sigala dhe Rita Ora dhe rikthehemi live from Tirana. Live from Tirana.